Si sistemi gjyqësor, ashtu edhe ai prokurorial po përballen me përfaqësim të paparabart gjinor. Kjo pasi që vetëm 20% e grave janë në pozita udhëheqëse në KGK dhe gjykata, ndërsa vetëm 3% në sistemin prokurorial. Kështu së paku u tha në rastin e publikimit të raporteve keq administrimi i sistemit prokurorial dhe sfidat në administrimin gjyqësor. Pasi nga 10 gjykatat në vend, duke përfshirë gjykatat themelore, komerciale, gjykatën apelit dhe gjykatën supreme, vetëm 2 gjykata udhëheqin nga gratë. Sipas Institutit të Kosovës për Drejtësi, planet strategjike të Këshillit Gjyqësor nuk kanë gjetur zbatim të duhur, por kanë pasur progres në miratimin e akteve në ligjore. Aspekt pozitiv është fakti se gjatë vitit 2022, Këshilli Gjyqësor i Kosovës e ka përfshirë në mënyrë adekuate publikun në vendimarrje dhe për këtë arsye edhe ka miratuar edhe një rregullore për konsultime publike. Për sfidat me të cilat ballafaqohet vazhdimisht Këshilli Prokurorial, foli edhe hulumtuesja Eranda Zekaj. Kërkohet një bashkëpunëtor profesional për prokuror, duke qenë se tani më janë dikurat 183 prokuror dhe vetëm 141 bashkëpunëtor profesional, shohim se kemi mungesë të këtyre bashkëpunëtorëve profesional dhe në këtë aspekt nuk arrijet edhe kryera e punëve apo e përgjegjësive që rrjedhin nga ky ligj. Sipas të pranishmeve në krahasim me 2 vitet paraprake, sistemet kanë shënuar progres në miratimin e akteve nën ligjore, derisa nuk kanë arritur të miratojnë të gjitha aktet normative të parapara me planin e punës.